Përshëndetje shikues të nderuar. Unë jam Gon Gjekonjufca. Nëse për ndonjë arsye nuk mund të na ndiqni drejt për drejt, intervistat dhe materialet tona mund të ndiqni në kanalin Sot Koha Vizion në YouTube. Mos harroni, klikoni butonin subscribe. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës. Shikues dashur, po e shihni që ne jemi duke bë një rrugë këto më të veçantë themi, edhe për herë të parë po vije këtu, është fshati Verboc, e më poshtë kemi me shku te burimi i ujit të thartë, për çka dhe njihet ky fshat i komunës së Drenasit. Unë kam rasin me i dëgju disa zëra, teksa po qëndrojmë këtu, dhe do të bisedojmë edhe me ta nëse veç na e mundsojnë që të kuptojmë më tepër rreth këtij burimi. Shkojmë bashkë. Teren i vështirë për të përshkuar, por i vlefshëm për të parë një bukuri natyrore si që është burimi i ujit të thartë në Verboc të Drenasit. E përmenda që po i dëgjoj disa zëra, jam pikrisht ta të ri që u dëgjuan në pjesën sipër, edhe tash po flas me ta kuptoj se si e kanë zbulu këtë vend, kështu pak ma të thell ashtu. Blerton, të regom, jemi shoqëri këtu, po kur kjo ardhë për herë të parë, ose si e ke kuptu që është ky vend? Më kanë kallëzu shëshninja kësa dhe, tani e në ardhë me shu, tash të vina ma shpesh dhe javë. Edhe sa shpesh ndoshta po të vjen këtu për me ardhë, zakonisht edhe me përshkrujt pak terenin, se ishte kogja një pjesë dheri sa alëshosh në deri në te burimi. Vina me kere dhe nga, dhe tani kësa dhe kam, qësa dhe prurë që... Qka po të bëmë pak ma shumë përshtype prej këti vendi, ose qka tim për këtë vend? Burimi që banuj të thartë, interesant, po edhe më lasht mirë. Edhe vetë, kërë një për shëqnis, edhe për banurve të shotit, e di që është kjo vend shumë i mirë, kërë është bërim për ujë të tharpë, edhe është shumë mirë më lau për ftyrë, për lëkurë që shanë. Gotë më në maqë dhe jo, dhe vijë ka të dy herë, shumë mirë bërë këtë, ka vizitur të shumë. Burimin e ujit të thartë në fshatin e ti e kujton që nga fëmiria. Taf Rukiqi është pronari kësaj hapsire të cilon e reguluan të rinjë të familjes e që bashkë me bashkëshorten e viziton qdo ditë. Ky burimi ujtë e ka ekzistencen sa ekziston njerëzimi. Këtu jemi gjyshe, stërgjyshe, katra gjyshe, qështu e kanë lo, qështu dhe ta lo me dhe na. Por, ka një ndryshim, se tash një patemi, djemë të vlaznive, e të vajzave të kanardhe dhe e kanë zgjerue, e kanë regulue, e kanë bo vend që më mujtë njëri me kalue një kohë, si të mos kur është vapë e madhe. Të përndryshe, këj ka qenë një burim shumë ma i vogël, hapsira ka qenë ma i vogël. Ky burim uji mineral, bashkë me natyrën e veçantë që e ofron vrela si që njohin banorët, i kujton momente nga njohja çiftit Rukiqi. Ajo kë u poshë shumë interesant. Ashtë e qëditshme si i vetëmi kënë atë kënë ka marë mua dhe këna ardhë këtu. Edhe tash i kujtej krejta kjo kujtime që ishe në artines, që shkena ne, që ishe në rezit, e gjojnë shumë i farë veni, një farë pjesë, kur rekendili, dalë shumë. Me orë dikush, atë rolë ka në orë, nuk ka në orë shumë, për kur ka në orë, që lu dikush të ka prit tjetëri në altë atje, se morë me orë në gjithë, ka përdo, e ne këna shpizu se shpinë apë. Uji i këti burimi ka gjithë një temperaturë konstante, e Rukiqi thot se vite më pari ishte përdorur shumë nga banorët për kurimin e sëmundjeve të lëkurës.
ka qenë zgjeba e përhapun krejt Kosovën, kështu që shka ka pas drenicë, s'ka pas nevoj me shku askun, vish kanë ardhjin laktu ose kanë marrë ujnë, se ky ujnë ka përbamin ka shumë sulfur. Temperatura tina është konstante, një profesor ka ba temën e diplomës me këtë ujnë, edhe ka konstatuar se si verë, si dimën temperatura e këti ujë është 18 gradë. Verës është ftoftë për me hy, se temperatura jashtë më shumë nxehtë. Kur të vi këtu relaksohna, knaqna, është ky veni, pa zbulum se kanë zbulu hala mirë se ky ven është turistik ven më i bukur s'ka. E na vim shpesh, që ku kem shpinë afër, kem ujë, si ku njajti si kë dhe në bërë. Po kur vi këtu, ndukët relaksimi maj mirë, natyra, veni, edhe na vim shpesh këtu. Kë ujë është i shëndetshëm, është i pastër, është i mirë për çdo sen që e përdorë. Është për shërim, është për relaksim, është bukuri që ka falë natyra, ka kriju natyra. Në një të ardhme të afërt, antarët e familjes Rukiqi mendojnë t'i zgjerojnë ambientet për rreth burimit që të ketë sa më shumë vizitor e të kalojnë kohë pa asnjë shpenzim. Me pamje që të kënaqin syrin e me mundësi për t'u freskuar në ujin me veti shëruese, burimi i Verbocit mbetet pika më atraktive për banorët e kësajane. Shikues të nderuar, për më shumë video të ngjashme, regjistrohuni në kanalin e emisionit sot në YouTube. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës.